Dje janë testuar 253 persona të dyshuar me COVID-19 dhe nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 21 raste pozitiv. Ndë rastet e reja kemi 11 që i përkasin Shkodrës, 4 Tiranës, 4 Krujës dhe Hartës fishtohet dhe Kurbini me 2 raste. Deri në këto momente janë testuar 5.080 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv 539 raste. Si që shihet edhe nga grafiku, vijojmë të kemi rritje të numrit të të shëruarve në krasim me numrin e të infektuarve. Deri më sot, 26 qytetare kanë humbur jetën ose betejnë më mirë me këtë sëmundje. Gjatë 24 orëve të fundit, 6 pacientë janë shtuar listës të të shëruarve që ka qonë këtë të fundit në 283. Harta e të prekurve nga COVID-19 shtrihet në Kurbin dhe zjerohet në Tiranë, në Shkodër dhe në Kruj. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u kërkon qytetarve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social. Është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit duhet respektuar maksimalisht edhe brenda rrethëve familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye. Nëse keni shenja të sëmundjes COVID-19, lutemi të telefononi tek numri unik i urgjencës 127. Për çdo pyetje tjetër, informacionin do ta keni në linjen e gjelbër falas 800 40 40.